Cindy dhe Blerimi bashkohen me njëri tjetrin dhe thumbojnë Arjan Konomin. Cindy dhe Blerimi patën disa takime me njëri tjetrin, por këto takime nuk mjaftuan që ata të krijonin një çift bashk. Dhe në fund, ata nuk shfaqën shumë afrimitet me njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të dyshe nuk u pëlqye as nga opinionisti Arjan Konomi, i cilin njërën prej takimeve e cilësoj njësoj si luku-luku babashta ndërsta si pas Arjanit, nga ana e të dyve nuk ishte as një lloj interesi madje, a i sulmoj Blerimin duke i thënë se pse shfaqe i interesuar për Cindyn, vetëm kur hapeshin kamerat. Mirë po duket se pas përfundimit të programit, Cindy dhe Blerimi janë afruar më shumë njëri tjetrin. Ata janë parë shpeshherë bashkë, madje Cindy shprehu hapur dëshirën për takime të tjera me Blerimin disa ditë më parë. Ajo postoi në Instagram një foto me Blerimin ku përkrah ka shkruar: "Na duheshin edhe disa takime të tjera." Sigurisht, o diamant që bën dritë është përgjigjur me njëherë Blerimi. Edhe mbrëmjen e sotme ata të dy kanë dalë bashkë me princin për të darkuar. Cindy ka publikuar sërish një video me Blerimin ku ai shihet duke folur në celular. "Shumë i zënje Blerim," shkruan ajo. Blerimi e ka ripostuar videon dhe me këtë rast ka thumbuar Arjan Konomin. "Jo, unë interesin për ty zemër e kam vetëm me kamera hapur," siç thoshte Arjan Konomi dikur. Dhe kjo ka shpërthyer në të qeshura.